Mes ditën e sonës, këshilli bashkiak I Durrësit do të mbajë mbledhjen e radhës nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rindin e ditës janë përcaktuar 7 projekt vendime dhe një raport, ndërsa nuk mungojnë diskutimet dhe pyetjet nga komuniteti. 7 projekt vendime që pritet të marrin takurcinë antarëve të këshillit bashkiak gjatë mbledhjes që do të zhvillohet ditën e nesërme janë. 1. Miratimi I mandatit të antarit të këshillit bashkiak, Zotit Fatmir Nasip Mërkuri. 2. Miratimi I familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike deri 6% dhe fondin nga të ardhurat e bashkisë për muajin maj. 3. Miratimi I rialokimit të fondit prej 372.000 lekë për shërbimin e familje për fëmijët me aftësi të kufizuara të moshës 2 deri në 6 vjeç që bashkia ka përfituar nga programi I përbashkët I kombeve të bashkuara, askush të mos mbetet pas, zbatuar nga UNDP. 4. Miratimi rregullores për ngritjen, funksionimin dhe ndërveprimin e strukturave komunitare në bashki. 5. Miratimi ndryshimit të vendimit të Këshillit Bashkiak nr. 55 datë 26/6/2020, përsa I përket ndryshimit të listave emrore të familjeve përfituese të grantave për rikonstruksionin për banesat që janë dëmtuar nga tërmeti 26/2019 për shkak të ndryshimit të kategorisë së dëmit të shkaktuar. Pika 6 është një raport mbi monitorimin e buxhetit të bashkisë Durrës të vitit 2020. Projekt vendimi I radhës është miratimi ndihmës financiare me TVSH për familjet e dëmtuara si rezultati I dëmit të shkaktuar nga prishja e detyruar, demolimi I objekteve, ndërtesave apo mjeteve teknike nga IKMT dhe IMTV Bashkisë Durrës të klasifikuara si të pariparueshme sipas ekspertizës të Institutit të Ndërtimit, në njësinë administrative nr. 5 dhe dërgimin pranë Ministrisë së Rindërtimit për dhënien e fondit. Dhe 8. Miratimi përdorimit të fondit total prej 3.074.534 lek për zbatimin e projektit rikualifikimi I kondit të lojrave dhe krijimi hapësirave rekreative të kopshtin në im babamento Durrës, si një kontributi për bashkët, midis bashkisë Durrës dhe shoqatës World Vision.